çika. Hajde se, ti do mi shpjegosh tani se çfarë janë. Kurrë shumë rëndësishme se di s'kam ide çfarë janë. Këta është ki dy dhurata. Okej, dy dhurata. Këta ka dërgu Linda. Aha. Këta Albina, Syla. Okej. E ki të jënë fix, ku të linë bebe, rëndus në ashtu. E ku, ku shtu, këtu? Që të që? Këtu se qënë ka, është bosh kjo dhëndë. Po që të që? Edhe qërë kushtë rjetëve. E këtu ki surpriza kë e lëkund, e përkund, e rotullon, e mëshon muzikë. Po, kjo që ka, kjo është ajo elektrike, si është kjo? Jo, me bateri. Kjo është pa bateri. Jo, kjo është natyral. Këtë dhe me jamore. Kësoj i kënën dhe kësoj i kënën dhe. Okej. Që dhe ti këndosh? Me jep një këngë. Kapi, 3, 4. Shaldu, du, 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 baby. Shaldu, du, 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 baby.